Akoma më shumë, keni shufra ari. Ja, ma ja. Wow. I shikoni? Si misi? Përpara jush, në ekran janë 8 lingota, 8 shufra ari, me vlerën 5.000 euro secila, të cilat Agaj i ka groposur. Të voj të një tokës. I ka groposur në fermë. Detyra juaj për ditët në vijim është të gjeni thesarin, miqtë e mi të dashur, dhe mos besoni se do të jetë e lehtë. Do të jetë goxha e vështirë. Si funksionon? Unë do t'ju ndihmoj duke ju thënë që ari është i përqendruar në pjesën pas shtëpisë, pas fermës. Por, do të jetë detyra juaj për të gërmuar gërmo tare gërmo e për të gjetur arin e finales. Arin e finales? Por kjo nuk të çon automatikisht në finale, kur gjen arin, apo jo? Jo, jo, nuk ka lidhje fare. A, nuk ka lidhje. Jo.